Muaji Ramazan është i njohur me ritualet, shtesë dhe veprat bamirëse të cilat gjithashtu krijojnë ndryshime edhe nga aspekti material, nga se ai që jep nuk i paksohet, por në muajin Ramazan Zoti ja shumëfishon atë bamirësi që ka bërë. Prandaj, muaji Ramazan nuk sjell ndryshime vetëm në shpirtin ton dhe në trupat ton, por muaji Ramazan sjell ndryshime edhe në shtëpi tona, edhe në xhamit, në teqet dhe mesxhidet, ku manifestohet mirëseardhja e muajit Ramazan. Prej agimit e deri në musk, shumë persona, pa marë parasysh, a kanë pasur mundësi të agjerojnë apo të mos agjerojnë, ata i përkushtohen Zotit në mënyra të ndryshme. I përkushtohen Zotit përmes leximit të Kuranit. Por, leximi i Kuranit në gjuhën arabe, duke e mos kuptuar domethënien hyjnore në gjuhën amtare, në këtë rast gjuhën shqipe, atëherë nuk e ka vlerën e vet sa do ta kishte vlerën leximi i Kuranit në gjuhën shqipe. Prandaj, vendosni dhe planifikoni që gjatë muajit Ramazan të bëni një ndryshim të mrekullueshëm. Thuani vetes se gjatë muajit Ramazan do të këndoj një hatme të Kuranit në gjuhën shqipe. Kjo do të ishte një mrekulli për ty dhe Zoti me siguri se do të jetë i kënaqur me ty.